Gjithë punës në kompjuter gjatë tërë kozë dhe punoni me file dhe me folder. Dhe të eserojmë se qëfar është folderi. Praktikisht folderi është një kuti apo një lokacionet të cilje ne i vendosim file tonë. Kemi mundësirë në kuadrë të kompjuterit tonë të kemi folder dhe nën folder. Për të kryuar një folder të ri në kuadrë të desktopit, mjafton që të klikoni me tastën e djathtë të mute, të poziciononi të komanda New dhe zgjedhim komandën Folder. Dhe të nëremrohet edhe folderi i ri, ku mjafton tani që ta emërtojmë folderin ton, ta vendosim emrin ushtrime, të ta konfirmojmë emrin duke klikuar në tastin Enter, dhe në këtë mënyrë edhe kemi kryuar folderin ton. Nëse tani klikojmë dyhen bi një folder, dhe të vërejmë se në hapet edhe përmbartja e folderit, mirë për në këtë rast, folderi ynë është i zbrast, pra nuk përmban asgjë. Dhe ta mbyllim. Dhe, tani du të shkojmë, du të kryojmë diçka, dhe atë file të cilin du të kryojmë, du të ruajmë tek folderi ushtrimet. Pra, du të hapim një program, të themi të hapim programin e Wordi, du të shkojmë Start, Programs, Microsoft Office, Microsoft Office Word, presim dhe rështë të hapët aplikacioni, të shkryojmë diçka, test 1, 2, 3, të vendosim edhe një tabelë, dhe nëse tani dëshirojmë që këtë file ta ruajmë dhe ta vendosim në kuadrët të folderit ushtrimit që gjendet në desktopin ton, mjafton që të klikojmë tek butoni Save, do të navigojmë tek desktopi ynë, pra në anën e majtë të dritarë do të klikojmë Desktop, dhe në tani do të shohim edhe përmbajtjen e desktopit ton. Do të lëvizim me shfrytues, që ta gjejmë folderin ushtrime, do të klikojmë dyherë në folderin ushtrime dhe do të ruajmë me emrin ushtrimi 1. Do të klikojmë të butoni Save, do të mbyllim, do të kthejmë përsëri tek desktopi ynë. Nëse tani klikojmë tek folderi ushtrime, pra do të hapim, do të vërejmë se në kuadrë të folderit ton tani gjendet edhe fajli ynë të cilin sapo e krijuam. Dhe nëse klikojmë me tastin e djathtë, të rikivërim se kemi disa opcione për folder, ku si opcionet më interesante e kemi opcionin Properties, ku nëse klikojmë tek Properties, atërë të shofim edhe vetit për këtë folder. Pra, dhe të shofim emrin e folderit, madhësin në disk, qëfar përmbane, përmbane një file dhe 0 foldera, pra nuk përmbane asë një folder, dhe nëse si opcionet tjera, kemi opcionin Read Only, ku nëse zgjedhim tani këtë opcion, atëherë ky folder do të bëhet vetëm për lexim, pra nuk kemi mundësi të shiruajmë ndryshimet, apo kemi mundësi që dhe të mshefim këtë folder, duke zgjedhë për shembull opcionin Hidden, të klikojmë Apply, do të na pyet se dëshirojmë që të mshefim vetëm folderin apo edhe përmbajtjen e folderit, të thojmë Apply Change to this folder, subfolders and files, pra ky ndryshim do të aplikohet në folderin ton, dhe në folderet tjera ekzistues, edhe në filet që i përmban, të klikojmë OK, dhe vërejmë se tani folderi më nuk vërehet në kuadër të desktopit ton. Arsyeja pse nuk vërehet është sepse ne kemi mshefur këtë folder. Nëse tani hapim ikonën Computer, dhe prej këtu do të klikojmë tek Desktop, të arrisim në tërë ekranin, të shohim se edhe prej kësaj pamje, pra nuk e vërejmë folderin ton me emrin ushtrimet. Tani në këtë rast ne duhet që të shkojmë tek menyja Organize, përsej që të zgjedhim opcionin Folder and Search Options, pra ku të shfaqim opcionet për folder dhe për kërkim, dhe të shkojmë tek kartela View, dhe duhet që të ndryshojmë parametrin tek Hidden Files and Folders, është zgjedhun Don't Show Hidden Files, Folder or Drives, pra është opcionin zgjedhun që mos i shfaq folderet, filet apo disket e mshefura, të zgjedhim Show Hidden Files, Folders and Drives, pra i thejmë që të shfaq, të klikojmë Apply, dhe të klikojmë OK, dhe vërejmë se tani e shofim edhe folderin ton ushtrime. Dhe të shofim se e shfaqur në kuadrët të desktopit, e vërejmë se dhe në kuadrët të desktopit shfaqet folderi ynë, mirë për vërejmë se e ka një ngjyrë më të zbet. Arsyeja është sepse ky fajl është i mshefur, dhe të klikojmë tastën e djathtë, dhe të shkojmë përsëri tek Properties, dhe të largojmë opcionin Hidden, klikojmë Apply,
do t'i zbatojmë këto ndryshime edhe tek fajlat edhe tek nën folderat e tjerë në kuadrë të këti folderi, të klikojmë OK dhe vërejmë se folderi ynë përsëri u shfaq.